automobilist. Në gjithë botën këto i bën ekonomisti kontabilisti apo jo? Po atëre un pse duhet fiskalizojmë me soft? Bëj gjuhë me soft jo, kush i bën? Ekonomisti. Po i ka jep shikë ekonomisti, pse është e gjithë Shqipërisë? Pse? Po sepse është një skem vjedhje zhvatje që gjithë shqiptarët ai ti fiskalizojnë. Po çfarë bëjnë gjë me fiskalizimin? Jo. Unë e ti punojmë gjë kur kemi person fizik, bëjmë gjë kontabilitet, jo se skemi licencë valla. Po për çfarë fiskalizojmë unë e ti që skemi licencë? Për të vjedhur ai që ka marrë koncesionin e kujt? Fiskalizimin. A duhet digitalizohen gjithë këta? Të thash, në rritjet dhe numrat, i thash me numra se sa është rritur. Çfarë ka nevojë këta? Po ka nevojë për shërbim, ka nevojë për legjislacion. Lera një vit atë të punoj pa takse është i ri akoma. Kur të kalojnë regjim, futen regjim. Po lera një vit atë, mos i merr frymën fare. E dyta, e treta, çka ka nevojë këta? Kanë infrastrukturë. Në cilën bankë këta e gjenin infrastrukturën në Shqipëri? Zero, në asnjërin. Më e thot një bank mua tani që unë do hap një faqe online për të blerë me pagesa, të më japi siç më jep PayPal-i apo gjithë bota, API-n, të hedh kodin e bankës te faqja ime që klienti thimi do vi të blejë atë, do ja fusë kod kapelen te mua, të paguaj me kartë. Cila banka kanë këtu në Shqipëri? Asnjëra më. Bankat tona janë impotente, saqë edhe treng prej tyre ka rënë marrveshjen për të paguar ato pagesat online te Ilbenia, te e famshmja Ilbenia. Ka vënë logon për turpin e tyre, sepse asnjëra logo nuk funksionon. Ke tre banka shqiptare që kanë vënë logon aty dhe pagesat nuk i pranojnë dot, sepse janë të pafta teknikisht për ta bënë. Okej, rreth ndalemi pak të politika, po prapë të shifrat. Basha kërkoi 5 miliard lek për ndihmuar Kosovën, u refuzua në parlament. Kjo në aspektin ekonomik, çfarë do thot 5 miliard lek? Në aspektin ekonomik 5 miliard lek për Kosovën. Po pa prafërsisht buxheti i gjithë Shqipërisë për gjithë vitin, po ka shumë edhe buxheti i Kosovës, nuk është se ka pak më të vogël se ne. Po nuk është çështje shifra, çështja është hedh një budalla, një gur, kryetari i Partisë Demokratike. Një budalla, një gur në lum, atëherë po e ndryshoj, më fal, po e ndryshoj. Hedh një mashtrus kalibri, një gur në lum, dhe të gjithë ne duhet të vëmë në lum të hidhemi të gjim gurin.